Apeli ambasadorëve të Bashkimit Evropian drejtuar klasës politike në Shkupër për shpejtimin e procesit për zgjidhjen e krizës politike ka përplasur edhe njëherë VMRO, DPMN dhe LSDM-n. Për ngërshin e thellë politik dhe mos zbatimin e marrëveshjes së përgjinës, partia e Gruevskit sërish ka akuzuar opozitën. Mëtej VMRO-ja ka ftuar partinë e Zaevit që të ndryshojë strategjinë e veprimit dhe të heqë dorë nga skenarët që dëmtojnë interesat e vendit. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë u shtjehet me krizë, ata nuk mund të mbijetojnë në situata normale. Kjo parti gjeneron kriza që të mund të funksionoj. Sa më tepër që zgjasin krizat, për ta janë rrethana më të mira. Kjo me siguri ndodh pasi nuk kanë program dhe friksohen të ballafaqohen me qytetarët, deklaroi Nikola Todorov nga VMRO DPMN. Nga ana tjetër edhe lidhja social-demokrate e Maqedonisë fajnë për krizën e hedhë tek rivalet politik. Sipas opozitës, kthimi i normalitetit në vend dhe mbajtja e zgjedhjeve të përkohshme varet vetëm nga partnerët e koalicionit qeveritar, VMRO, DPMN dhe BDI. Nëse ekziston mundësia, koha dhe zgjidhja për krizën në periudhën e ardhshme, kjo gjë varet nga vullneti politik që duhet të ketë VMRO, DPMN-ja dhe BDI-ja. Ata gjithmoni kanë penguar bisedimet dhe kanë punuar për dështimin e çdo marrëveshjeje të arritur midis subjekteve politike, tha Oliver Spasovski nga Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë, lidhur me shqetësimet e shprehura sot nga ambasadorët e Bashkimit Evropian për situatën politike në Maqedoni. Partitë shqiptare nuk kanë bërë asnjë koment.